Reshjet e dëborës janë rikthyer në zonat malore, kryesisht në veri lindje të vendit. Rrugët kombëtare janë të kalueshme për momentin, por policia kërkon kujdes pasi temperaturat e ulta mund të krijojnë ngrica. Reshjet e dëborës u rikthyen mbrëmjen e së ënës në zonat malore, kryesisht në veri lindje të vendit. Rrugët kombëtare janë të kalueshme për momentin, por policia kërkon kujdes pasi temperaturat e ulta mund të krijojnë dhe ngrica. Disa fshatra malore në Dibër mbeten të izoluar për ditësh tashmë, por lajmi i mirë se nuk raportojnë emergjenca. Mbrëmja e ënës riktheu reshjet e dëborës dhe bashkë me të dhe problematikat në zonat malore. Në Kukës, reshjet intensive u shoqëruan me ulje temperaturash dhe mjegull në rrugë, duke krijuar situatë të vështirë në disa akse, por fatmirësisht pa pasoja. Këtë të martë, të gjitha akset kombëtare janë kalueshme, pasi në të gjithë qarkun e Kuksit janë në punë 27.000 tepër pastruese dhe 68 punëtorë. Në rrugën e Kombit pranë tunelit të Kalimashit, tërësia e dëborës arrin në 25 cm. Probleme nuk raportohet as në akset rurale, por policia rrugore uzon drejtuesit e mjeteve që të tregojnë të kujdesshëm dhe të jenë të pajisur me zinxhir. I gjithë qarku është i furnizuar me energji elektrike, ndërkohë që nuk është raportuar për emergjenca shëndetësore si pasojë e situatës klimaterike. Dëbora u kthye të hënën në zonat 1700 metra mbi nivelin e detit. Në Dibër, aksi kombëtar Ura e Qereneqit, Klenj kalohet me zinxhir, ndërsa nga Klenja drejt Treblevës është e pakalueshme pasi ka mbi 70 cm borë. Zonat e thella malore vijojnë të hasin me vështirësi pasi janë izoluar për ditësh.